Ka thuj e ty. Se ka thuj e ty. Wow, mo me mu. Qka me ty? Thuj e kush e ka organizu. Si pjestari luftës UÇK-s, Ali Hameti, a bëm pjesë në grupin e aty, në kontingentin e ushtarve që ka mbo krimit luftës? Në cilën... Dhe që ke përmend i pam, po a bëm pjesë si ushtari UÇK-s? U luft? Krimit e luftës që ke përmend? Unë i përmend i rastet konkrete, një ka një. Po, a bëm pjesë, se s'më bëj ka pjesë ashtim tha që... Se cila që ka që këmë formë e sprejë. Se cili rast që ka gjykim të formës të prerë, unë e përmeni si rast, i gjykum. Ashtë në rodhën e ty në Ali Hameti? Se cili rast që ka gjykim... Ashtë në rodhën e ty në antar i shtabit përgjithshëm Albin Kurti? Albin Kurti? Antar i shtabit përgjithshëm. Jo, më falë, i zyres, po, përfaqësuesit politikë. Ja, se pasë rrët një tash... Vyrtyti të rimnisë nuk ka veç në arë, nuk reduktohet veç ato. Jo, s'pe kontestoj. Nuk reduktohet veç ato, për kundra zi. Regullt, këtë t'i ki drejt. Po mështë të ujën toj shtopit për gjithë shumë të... Ani dhe? Jo, se... Ja, se po e rrët t'i kështu mekanikeshtë, nuk ashtë. E rrët... Po kom përkthys në zyre e debacit, e këshiltare. Po përkthys ka qenë fillimisht, po. Unë Sa shqiptari ka digjuhën, e ka mujt me përkëthyp, se s'ka marrë pjesë ato. Nuk është që kanë ditë shumë, pesëm. Pastaj, pas në shkrimit marveshës Parisit nuk ka qenë. Po, se s'ka qenë në Bacadem, Adem Demache, Barshik. O, dhe vetëm u që këja ka vazhduar. Nuk e ka lënë luftën atërë. Tash nëse pëtëni me thonë që Albini e ka bo luftën, okej, nështë adhe e ka bo, se si di une. Po, unë nësa këm pa luftë. Në Kosovë, e sa kam qenë gazetar, sa unë e ka bërë, qaq? Unë jam i bindu që njerës të UÇK-s, kush dhe qofshin ata, përfshirë Ali Hameti në Macedoni, kanë me vazhdu me pagu qmim për angazhimin e tyne edhe për këto arritet shqiptarve. Mos harrëse... Edhe nga vetë shqiptarët? Po, edhe nga vetë shqiptarët. Mos harrëse nuk ja falin let, nuk e falë Serbia let... Kosovën e pavarën, po vazhdanë mësë me falë. Dhe dijet, së përdu me u këthy që shka ndodhë kja, nuk e falin Macedonasit, Ali Hametin edhe luftën që ka ndodhë atje. Nuk i falin avancimin e të drejtave të shqiptarve, tu i po pjesë për përse e gjithë sistemit shtetënor atje. Shiko, Adriatik, aja që mu pëm shqetson këtu, neve që du për nga kaplojnë emocione kur përflasin për atje për Macedoninë. Qëtë është këtë e dhimshme a këtë kësaj, që në Macedoni ka mu përshkohet ka një ashpërsim i diskursit që mundet me kalu edhe në najsen tjetër, fatkeqe, po është i mjaftushum edhe si ashpërsim i diskursit, si përqamje, këtu po thellohet hendeku mes shqiptarve. E këmë thonë edhe atëherë, është bindje e jemja, që në situatët... Mes shqiptarve, po edhe mes shqiptarve dhe Macedonve? Ajo po se po, ajo po se po. U mendua se u shkrim pak ato filloj një farloj qytet